Historia e Hava Bekteshit është mjaft frymëzuese. Është intriguese, është muzikore dhe kaq e këndshme, sa që zhyt në mendime të gjitha femrat që luftojnë për integritetin e tyre drejt civilizimit, njëkohësisht duke u mbajtur fort në rrënjët e traditës shqiptare. Hava ist immer gut drauf, die hat immer die beste Stimmung und bringt die auch zu uns. Hava ist eine Frau, die auffällt. Hava ist jemand, der einen mitnimmt. Me vetën tim e thosha, pse si bi askush, asnjë vajzë qiftelis, pse? Qysh në moshën 6 vjeç, krahas vlezërve e xhaxhallarve, ajo ka luajtur muzikë me dy telat e çiftelis. Nuk i dukej as pak e mistershme fakti që pse vetëm burrat luajnë në çifteli. Natyrshëm, Hava Bekteshi mendonte se dhe ajo mund të luante dhe të këndonte me çifteli. E palodhur, intriguese, Hava arriti të ngjitej vazhdimisht si muzikante, derisa një ditë arriti të ngjit edhe shkallët e filharmonistë të Hamburgut në Gjermani, ku për herë të parë u dëgjuan tingujt e çiftelis, instrumenti tradicional që luajnë pjesa më e madhe e shqiptarve, dhe jo vetëm, ajo do të shquaj edhe si këngëtare. Unë jam lindur në një fshat afër Gosivarit që quhet fshati Korit. Kam, jemi bashkarisht 6 fëmijë, jemi 4 motra dhe 2 vëllezër. Unë jam fëmija i 5-të, i parafundit, domethënë. Babai im ka jetu në Hamburg, në Gjermani, që nga vitin 1967. Kështu që nëna ime ka qenë pasaj vetë me në fëmijët. Në Gjermani kemi arë në bashkarisht gjithë familja vitin 1993. Do të preja sa e kohë dhe unë jetoj në Hamburg. Kur erdhëm në Gjermani, me të drejtën, pastaj e kuptova se nuk e kishim njohur në babain tim. Basi ai vinte dhe më thonë veç dy herë në vit. Më thonë vinte verës edhe dimrit. Kur vinte ai në shtëpi, neve na dukeshte sikur një burr i huaj. Pastaj në atë kohë kur ai rrinte me ne fëmijët dhe nënën time, kur vinte koha dhe e shkon të prapë për në Gjermani, dhe më thonë, ne sa filloishim në fakt të ta njohim si babë, a i ikte prapë në Gjermani. Do thotë, kupto që nuk diskutohet, mali ka qënë gjithmonë aty. Me Haven jam rritun si binake. Kemi qënë gjithmonë bashkë, kemi kënu bashkë në fshatë, atëherë në për shkolla, janë bëjtur manifestime, për prindrit kur kanë ardhë, për vitin e ri, na kanë vizitu, ne kemi pasho qatën tonë, nështë ne për shkolla. Ne familjarisht kemi, jemi si familje që kemi qenë si femi, gjithë bashku kemi këndu. Ne si familje, familja Bekteshi, jemi 6 femi, ne. Na tan, ne jemi mletë si familje për herë me këngë, me Hava i Karo Qiftelis, një motër i bie defit, unë veç kënoj, një motër tjetër dhe jo kënon, Samiu, vla i madhe dhe i bie qiftelis, kënon, kemi bo për herë si koncerte familjaren. Unë e kam su qiftelin nga vetë dëshira ime. Baba im, kur ka qenë në Gjermani, edhe gjithmonë kur vinte tek ne, në shtëpi, na sillte videokaseta. Dhe ato ai sillte shumë koncerte, edhe unë si fëmijë më kujtohet kur ndëgjoshin festivalin e Gjirokastrës, e ndëgjoshin Fatime Sokoli. Dhe më thonë femën që i binte qiftelis. Dhe më thonë si heroin, quhesh te Fatime Sokoli. Ndoshta ka qenë kjo fillimi që mu si fëmijë më ka fascinu. Më ranë vinte sy që veç meshkujt, më thonë, veç djemët i bishin qiftelis. Edhe unë me vetën ti me thosha, pse si bi askush, asnjë vajzë qiftelis, pse?
ishte edhe një mësues cili vërtet shumë si fëmijë më ka motivu për të këndu dhe për të raqë iftelis. Ai gjithmonë çdo vitin e ri organizonim në festa shkollore. Edhe festa shkollore ishin kryesisht për bëballaret tan, se si gjithë mergimtarët ishin gjithë mergim. Hasani Prishtinën dhe dhe gjonë luli o ismali që mali lui gjgura kuqi e bajonet me i halit a zemë bejta që të spona i prin me besa besi ja vëdekje ja liri ja vëdekje ja liri. Si familje kemi pas atë një periudhë shumë vështirë. Ka qenë viti 1989, ku vllai im u burgos politik, jo veçaj, po shumë rini, më thonë ka qenë gjimnas, shumë i ri, 19 vjeçar, apo 18, ndoshta. U kapën, më thonë, u burgosën politik, njërë nga ato ka qenë dhe vllai im që u dënua dhe me 6 vjetë. Ka qenë një kohë shumë e vështirë për ne si familje, për ne si kuptohet, si motra, si vlezër, sidomos për nënën time, sepse nëna ime është vetëm me ne fëmijët vetë. Baba im tim nuk e lejonte, ajo nuk deshte që vllai, baba im vinte nga Gjermani, se kishte nga Afrika që mos e kapën edhe atë në burg. U lëshua vllai im nga mas një vit të gjys. Në fakt ka qenë ajo koha kur janë kur ka ram Jugosavia, edhe kanë qenë detyruar që gjithë burgosi politik shon, do të thonë kanë qenë e njëjta ditë. Kur është dhe Adem Demaci, ka qenë dhe bavllai im natë ditë. Na nuk e kemi ditë absolutisht hiç që do ndodhen kjo. Ka qenë një moment shumë aq i dhimbshëm, po aq, më them, një gëzim shumë i madh ajo ditë kur është vllai im nga burgu. I papërshkueshëm. Vërtet. E mbaj si sot më dhe shumë e vogël kam qenë. Ka qenë një tubim që është mbajt në Çegran, fshatin Çegran, ku ka qenë edhe prezent në atë kohë Anton Çejta, Zekria Cana, si emna, më thonë, që i kanë njohë në atë kohë shumica. Unë kam qenë shumë e vogël dhe vllai im kujtohet si shumë e ka thonë mu, hej, a ke qef, të vish, të këndosh, mbahet diçka. Ka thonë, po, pse jo, do të këndoj edhe unë. Këto kadri dhe deti po gjemon, e kam këndu, më kujtohet si sot. Ka pas shumë publik, nuk e di sa, po ka pas ekstrem shumë publik. Edhe unë pastaj hy në skenë dhe këndoj me dur, me gjeste. Domethënë doli një performancë shumë e bukur. Pastaj baba im ka qenë në Gjermani, në Hamburg. Edhe njëri nga ka qenë një mergimtar që ka ardhur nga një njëti fshat, edhe e ka pas një fotografi nga kjo pjesëmarrja që është mbajtur pajtimi i gjaqëve. Edhe i ka thonë babai tim, se son kam qenë me një veshje të fshatit si fëmijë në skenë. Dhe i ka thonë babai tim, ka thonë, "Hej, se babai me ka emrin Ilias." Ka thonë, "Ilias, be, një vajzë ka thonë nga ajo pjesa juaj ishte këndoi një këngë, wow." Më thonë, "I kishte pëlqyer shumë." Edhe kam një fotografi këtu, nëse një personat e familjes ta jap fotografinë që t'ju hapish personat. Babai më shiqën foton edhe ka qenë shumë cool aty. Thotë, po kjo vajza ime është? Hej, ku vente bura dhe preki burimi të lirë, vjedhin 12 pika për atë dhe unë e lirë, lidhe të pesa e në dhane ku venit ju nikut, i të rise feri në gryk të kaçanikut, kryet i kurë qedrës, shtyp me gur, i uri t'i pilatë rruga, në për i flamur, në kratë të djath, ria i ma
patrimi, me dy kogure i sa boleti, mi i sa boleti. Insistimi për të ardhur ne në Gjermani ka qenë më shumë nëna ime, se vllai im i madh erdhi në Gjermani për të studiuar, për u regjistruar për në fakultet. Edhe tha që fëmia jonë duke u rritur që të dalim gjithë me një anë. Unë kam ardhur si me moshë i më i ri këtu pi familjes, vetëm me prindin e jam kam ardhur këtu. Tani kanë ardhur me vones këta, një dy vite më zvonti. Kur kam marrë në Gjermani hera e parë, u dashur ta mësoj gjuhën. Vendiri, gjuare, sistemet e shkollorë janë ndryshe, kuptohet. Kam kryt ekonomikun në Hamburg, Universitetin e Hamburgut. Kam punu edhe profesionin tim si ekonomiste deri vitin 2016, kryesisht në si finance controlling. Edhe fillova një studim dyt, ku tani që prej 2017, dhe më thonë punoj si mësuse e gjermanishtes, por për njerëzit e rritur. Për para se filloj studimet, në fakt e kemi themelu këtu në Hamburg edhe një shoqat kulturore artistike. Më thonë, kemi qenë një grup shqiptarë, s'ka qenë dhe motra ime atëherë, pjesë shoqates. Kemi pa shoqatën tonë këto, kemi kënu bashkë, hava ka lu qyftelinë e vetëmja vajzë në grupë. Hava kartë e rejë, se nuk është shkollajt vish e rejnë në gurbet. Si nëzonë se si me jetën ekonomike, jeton vetë, punon vetë, përmban vetën vetë. Qeftelia, hobi, pin hobi, ndoshtë edhe ju ka bo si një pun plus në për gurbete. Unë e këndoj, po ka vite që s'kam këndutun edhe prandaj kam botën 20 vite që s'kam këndutun, qyftelisë i kam ratën e kam sutun këtu shkakuin mërgimit, mërzia ka botën të vetën, kam jetut në vetën me babin tim këtu, dhe tani shkakuj mendimit në vendlinje, kam arritur që ta mësë qyftelien t'i bie. Hava Bekteshi, kur solli qyftelin e saj nga vendlindja, nuk e latë si një zbukurim, si një relike të së kaluarës, apo t'i këndon të malit për atë dheun. Tingullin e qiftelis, instrumentit të spikatur dhe tepër të veçant të traditës shqiptare, ajo e bëri pjesë të jetës koncertale të qytetit të Hamburgut. 2010 ka qenë fillimi i gjithçkaje, ku është themelu një festival këtu në Gjermani, në Hamburg, që thirret Akton Fjetësishtunden Wilhelmsburg, kur marr një telefonat dhe thot njëra nga ato organizatore tha hava do tha takoj me ty, bëhet fjala për një festival, që nëse ke dëshirë, masi ka tha këtu shumë shqiptar, që ti tha të prezantosh këngë nga Shqipëria. Do të thon, sidomos sa kemi marrë vetë qelun dhe qiftelin, një instrument shumë i veçantë. Njëri thash po. U futa në program. Bësha një program gjysmore. Edhe unë e filloj, po unë prapë kisha atë sikletin frigën se a do të ndëgjon njerëz apo do të ikin nga vendi. Kur mbaroi performanca, u afrohuan pastaj afër meje, çka, wow, çfarë instrumenti nga vjen. Ktu filloi domethënë ajo që unë e kuptova, thash, hey, po paska potencial kjo gjë. Shkurre, dili prej ujit të mbos dhe shkurre, të lëzo, moj fëlëzo, të lëzo, moj fëlëzo. Ty dhe uni ty nuk të ngase, solë për flokë shë të përkase, të të shosa je bardhe, a je ambëllo por si dardhe. Hava Bekteshi, bashkëpunoj me një numër të madh muzikantësh dhe formacionet të ndryshme muzikore, me të cilët kombinoj dhe krijoj muzikë originale. Ajo ka qenë dhe vazhdon të jetë e ftuar në projekte të ndryshme të një pasnjëshme. Për filloj,
Falanzia nuia, falanzo moi falanzo, falanzo moi falanzo. Dil preiui tomos da scura, dil preiui tomos da scura. Falanzo moi falanzo, falanzo moi falanzo. Tu ve uni tu nu ke tendase, sol preveli o tot per casa, tot sho sa ye hol. Pace cu ce o por si mol, tot sho sa ye hol. Pace cu ce o por si mol. Çdo projekt e sillte pasaj projektin tjetër. Ka qenë në vitin 2019, ka ardhur një email, a ke dëshirë të konkurosh, të marrësh pjesë. Nuk shkoj as një javë kur vjen një përgjigje, më kishin pranu, të jem pjesë e projektit. Kanë qenë në atë projekt të angazhum, apo si unë njëra nga ato, dikund 100 persona nga Hamburgu. Ndërsa një ditë, qiftelia e Havës dhe zëri saj i kristalt, si bjeshkët e korabit, do të emociononte publiku në sallën e madhe të Filharmonisë së Hamburgut. Këtu janë dy salla shumë rëndësishme. Salla e madhe, Grosa Zal. Këtu në vitin 2019, më 25 maj, saktësisht 2019, hera e parë në këtë sallë kam prezantuar qiftelin me këngën Tingëllon Teli Qiftelis. Një detaj shumë të vogël që duhet ta ceki, është para se të fillojë koncerti, ka qenë kur jemi mbledh të gjithë orkestri, komplet stafi për të bërë provat, që unë nuk e disha ende se është vendosur që qiftelia të bëhet pjesë në koncertin 7 lit. Edhe kur hyu në pasaj në prova, kur hyu në prova dhe kur e shoh heci, edhe të më thonë ishin aty gjithë vendosur orkestra, gjithë vendat e çdo instrumentisti këngëtari. Edhe unë kur hyu mrenda, edhe veç kur e shoh një karrike, edhe kishin shkruajtur emrin Qifteli. Edhe unë atë moment thash, oh my god. Thash nuk më besohet që vërtet Qifteli o paska bë pjesë të bëhet në këtë një sallë gjigande siç është e Filharmonisë. Janë këto telat i qiftelis, kjo tradit e shqiptarise. Këngën që kam kënduar në vitin 2019, ka qenë kënga Tingëllon Teli Qiftelis me një vërtet një tekst tepër i bukur. Ky tekst është përkushtuar babait tim. Ajo në Filharmoni, çfarë ka bu Hava për popullin shqiptar, si do qoftë një femër e Maqedonisë, është një gjë shumë e madhe. Unë për mu si motër e vlerësoj shumë. Unë vi rregullisht në Filharmonisë, ne kemi provat çdo të hënë. Normalisht që kemi edhe prova për jashtë ditës të hënë, ku shemull para koncertit kemi shumë provat gjata, ku gjithë fund javë kemi prova. Ja
jam pjesë e korit që quhet Kohët së Velt, më thon kori për botën, ku në këtë kor ndodhemi diku 17 nacione të ndryshëm, më thon këndojmë nëse bashku, edhe unë jam aty shqiptarja, më thon ja kam arritë qëllimin edhe të bëj pjesë edhe një këngë shqipe që është kënga më e bukur amore që çdo vit është prezantuar këtu në Elfilharmoni, ku është këndor së bashku me korin dhe është përcjell edhe nga një orkestër shumë profesionale. Në këtë kor ndihem shumë e mikpritur dhe shumë e vlerësuar pas më jepet mundësia që domethënë të futem në shumë role të ndryshme sa i përket aspektit artistik. Hava ist besonders. Hava ist eine Frau, die auffällt. Hava ist jemand, der einen mitnimmt. Sie ist auch Sprecherin in unserem Chor. Das heißt, sie kann Menschen zusammenbringen. Sie kann auch Sachen durchsetzen. Also meine Eltern kommen aus der Türkei. Das heißt, Türkei und Albanien haben sich in dem Fall gefunden. Und das ist wirklich ein Vergnügen, mit ihr zusammenzuarbeiten. Echt, muss man sagen. Weil es ist auch so, dass sie zum Beispiel gar keine Scheu hat. Und das brauchen wir auch als Frauen, dass wir uns in dieser Welt auch mit allem unserem Potenzial hinstellen können und sagen können, das sind wir, wir können Menschen zusammenbringen. Und ich glaube, das ist das, was Hava besonders gut macht. Und ich freue mich so sehr, sie kennenzulernen oder kennengelernt zu haben. Ja, ich kann ja über Hava einiges sagen. Ich habe Hava hier kennengelernt, in diesem wunderbaren Chor. Und Hava ist immer gut drauf, die hat immer die beste Stimmung und bringt die auch zu uns. Und Hava ist sehr, sehr musikalisch. Das heißt, der Chor hat von ihr wirklich sehr stark profitiert. Und sie hat immer auch Ideen drauf, albanische Musik, die wir schon gesungen haben. Dank Hava hatte hier wirklich großes Echo gehabt und wir lieben dieses eine albanische Lied, was wir immer wieder singen. Außerdem, ja, Hava ist nicht nur musikalisch, die ist ja auch engagiert. Sie möchte tatsächlich dieses albanische Instrument und die albanische Musik hier bekannt machen. Und das macht sie ja schon seitdem sie Kind war. Und das lag ihr schon immer am Herzen, dieses Instrument Çifteli zu präsentieren. Das war ja unbekannt hier. Ja, und deswegen alles zusammen und auch als Frau. Dieses Instrument wurde, soweit ich weiß, hat sie mir erzählt, nur von Männern gespielt. Und sie hatte das hier als Frau charmant im großen Saal der Elbphilharmonie präsentiert. Und es ist nie langweilig mit ihr. Es ist einfach schön. Gusht 2023-ën, Çifteli-ja ka qenë për herë të parë është bërë pjesë e një shtëpi madhështore siç është Konzerthaus Berlin. Kjo ka qenë një bashkëpunim. Këtu është prezantuar Çifteli-ja në bazë të një festivali që thirret Young Euro Classic, që është njëri nga festivalet më të mëdha botërore për orkestrat e moshave të reja.
Në këtë shumëlloj shmëri kriimi, ku Hava kryon melodin, shkruan tekstet, këndon dhe kombinon qiftelin me rrymat ndryshme muzikore të etnive që jetojnë në Gjermani, deri tek instrumentat klasike, ku dytelat e qiftelis të luajtura mjeshtërisht nga gishtat e Havës, përmbushur me emocion, e bën atë unike në Hamburgun e Madh, në qytetin me më shumë ura në botë. Hava Bekteshi, vajza e vogël që dikur këndoi në skenën e pajtimit të gjaqeve në Gostivar, sot një artiste e rritur profesionalisht, këndon anës lumejve, të Elbës dhe Spres, ku Fanoli shkroi poezinë e famshme. Filharmonia e Hamburgut, ndërtuar mbi deltën e lumejve, është vendi ku ajo realizoi ëndrrën e saj të vjetër, të ngjitej e të këndonte me çiftelin e vogël, me dy tela, në skenën e madhe, të njohur ku krijuan muzikantët e mëdhenj gjerman. Këtu sot kemi prova që se bëjmë një përgatitje për një koncert që do të mbahet në salën e madhe. Në është një bashkëpunim me një orkestër që thirret Publikums Orkestra, ku aty ne sot do të performojmë 4 këngë të një përmbledhje shumë të bukur, duke nisur nga opera, swing dhe Bernstein. Gjithmonë do të thonë përjetoj vërtet përjetime të bukura dhe momente emocione jashtëzakonisht që nuk mund t'i bashkoj as me fjalë. Flasim për një angazhim, për një kontribut shumë vjeçar, ku duke patur parasysh që qiftelia ka qenë në shumë aktivitete të ndryshme. Performancat e Havës kanë tërhequr vëmendjen e medjave, gazetave e më vonë edhe medjave elektronike, si edhe emisioneve televizive. Hava dhe qiftelia e saj u bë simbol i femrës, simbol i civilizimit, simbol integritetit, pa ndryshuar as pak originalitetin, personalitetin artistik, pasionin dhe njerëzoren. Kjo është, domethënë, revista e Filharmonisë. Ktu, domethënë, është bërë një portret për mua. Mundet ju tregoj ku jam portretu, edhe këtu është theksu komplet rrugtimi im, dhe më thonë Hava Bekteshi edhe rruga saj drejt në filharmoni, kryesisht është përmendur, dhe më thonë, performansa dhe pjesmarja, promovimi im i këngë shqipe dhe qiftelis. Hava është një burimi pashtershëm krijimi, është frymëzuese, është e palodhur, e pandarshme. Shumëllojshmëria e pjesmarjeve të saj është kaq e madhe sa nuk mund të thuhet e gjitha me njëherë. Nuk mungojnë as filma dhe televizionist, si porositës të kolonës zanore, me qiftelin dhe zërin e Havës. Ajo së bashku me një koleg pianist gjerman, ka krijuar edhe melodi filmash, ku telat e qiftelis janë pjesë e muzikës të bukur të filmit. Hava ka krijuar edhe këngë për një serial televiziv e të tjera. Vazhdoj të them që gjithçka çka bëj dhe gjithçka arritjes time, çdo herë ku jam skenë, më thonë, çdo gjë ja përkushtoj prindërve të mi dhe jam shumë falinderuese që për edukatën dhe për gjithë mundësi.
shumë e lumtur që kam pas gjithë këtë mundësi dhe që mi pëtë mundësia çdo vit të ngjitem në skenë, qoftë në salën e madhe, por edhe në salën e vogël të El Filharmonisë.